Policia zbardh vrasin e 43 vjeçarit Alket Muhaj dhe areston dy nga personat, për të cilët thotë se janë autorët e vrasjes me motiv problemet e pronësisë. Ata janë Hete Muho, 29 vjeç, dhe Dino Muho, 20 vjeç, babe birë të dy banues në Sarandë. Policia njoftoi në orët e mbrëmjes se dy shtetasit dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin, ditën e njëjtë rreth orës 11:35, kanë vrarë me armë zjarri 43 vjeçarin për shkak të konflikteve të përsëritura me motive pronësie në fshatin e origjinës së autorëve. Më herët, ishte babai i tij që kërkoi të bëhej drejtësi për ngjarjen. Shteti shqiptar të nxjerrë vrasjen makabër të Alket Muhoj në Rabije. Jo, dyshime se përse është vrarë nuk e di, se them dot. Ndërsa viri i viktimës, me sa duket ka dhënë të dhënat e sakta për policinë, pasi më herët lajmëroi se vrasja mund të ketë pasur si motiv sherrin për pronat. Konflikt kishte me një gjitonë që kishte plak, a kezë që nëta? Po, policia kishte arruar, kishte arruar. Për çfarë ishte konflikti? Për pronë, për do arrugë. Grupi jetimor hodhi hije dyshimi se vrasja mund të kishte ndodhur për shkak të një informacioni që viktima kishte dhënë për SCB-n e Tiranës, lidhur me disa parcela me ashash në zonën e Memalijait. Pas kësaj, SCB-a e Tiranës, më 4 shtator, kishte informuar policinë lokale për të ndërhyrë në vendin e sinjalizuar për kultivimin e drogës. Më datën 6 shtator, me urdhër nga Tirana, policia lokale ndërhyri në fshatin Glav dhe ka zgjësuar 8 parcela me lëndë narkotike, me rreth 4800 bim, duke vënë në pranga 2 persona. Fakt është që vetëm 8 orë pas zgjësimit të parcelave, ka ndodhur dhe atentatin ndaj 43 vjeçarit, çka i forcoi dyshimet se vrasja mund të ishte kryer ose porositur nga pronarët e parcelës së drogës. Kjo faksimile vërteton faktin e ndërhyrjes në parcela me kanabis, çka vërteton se zgjësimi është bërë pas denoncimit të viktimës. 43 vjeçari ka qenë duke folur në telefon me bashkëshorten në kohën kur i bën atentat në një parcel jashtë fshatit. Po si pas burimeve, bashkëshortja e ka dëgjuar Muhon të thotë ç'po bëni kështu, dhe më pas ka dëgjuar të shtënat, duke supozuar kështu se 43 vjeçari ka folur me ekzekutuesit e tij. Megjithatë, policia nuk ka dhënë sqarime nëse 43 vjeçari ishte marrë apo jo në mbrojtje nga forcat e rendit pas denoncimit që kishte bërë për parcelat me kanabis.